Papi, não sei se tá me dando. Pô, tem um animador merenda, acho que ele fez, chove. É de tá visto que tu tens, não sei quando, mas tu tens de mim, queria de mim, já. É de ver, tens a dizer que animadores de qualidade, por a cola, não é? E é que tens a dizer aqui, recolhe. Olha, escola. Manier, tu vês, manier. Tu tens a matar, não é? Já que vem a pé. Njerëte shatë e një shko, ej! Njerëte shatë e një, njerëte të qëna gjia! Njerëte besimi të të qëna gjia, shko e dhe... Dë vishë të pretë këtu në. Oooo! Dë mbytësh mërë, që po është më ashtu? Dë talosh më njerë matorin. Lene me babin, se gja këthej. Ej, policia! Me babin! Hajde këtu! Hajde këtu, si të mëgjë, si të lësh matorin, unë e dhe të hapë matorin për dit. Ka pak. Me se lësh matorin, dhja këthejnë atë njerit apat. Lini këtu matorin, dhe vëzit i shtesë. Policia! Policia!